Çfarë duhet një pensionisti për të mbijetuar? Nisur kjo nga bisedat që bëhen për 4.1% që tashmë duhet rritën pensionet pensionistë. Skema e re e pensioneve. Pano Soko nga Nisma Thurje, se vim Arbana aktiviste, kënaqësi që ju kam në studio për ta bisetuar. Ta nisim me këtë 4.1% që përpara se daljem se sa para do i duhen. Shiko. E di çka bëj qeveria? 4.1% që ka. Po se kam tu. Kam marr moll, 1 kg moll. Buk? Edhe, jo, se ke peshuar bukën, se zvoglojt... Gjus buke, gjus buke. Shkrua një... Djaf? Një? Domate, po? Dy domate, mirë. Jo, kështë dhejnë. Tre. Tani... Edhe pas ke marrë domatet shtrenta. Kjo është rritja e pensionit në një muaj. Okay. Në një muaj pensionistët, qeveria, mblodh qeveria, u lodh duke menduar, dhe arriti në këtë konkluzionin që pensionistët i japim kaq. Sa gram djath është aty? 100 gram? 2000 lek, jo, që është 130 gram. 130 gram djath, gjys bukë, 3 domate. Rritja në një ditë, pensioni u rrit në një ditë, kaq janë 1 2 3 4 5 6 7 8 feta bukë, 8 feta bukë, pjesëtim për 3 i bie 1 3, domethënë 20 30 bie 34. Pra i bie që në një ditë mendon qeveria se duhet hanë bukë. Je rritur 1 4 e fetës, si është kaq? Është rritur kaq djath, kaq djath. Jo djath vije besoj. Jo. 700 lekësh. Nga i më i 600 lekësh. Domatet i bie 3 domate, 3 domate, se 3 domate në 30 dit, i bie 1 domate në 10 dit, i bie 5 kafshata ka një domate, i bie 1 dit po i dit jo, sot është dita jo. Sot është dita i zdoham domate, kështu që kjo është rritja e pensioneve në dit për pensionistin, tak zoni pensionist, ta ha me bukë. Se vim, si të duket komenti i... Komenti më duket përtejsë të së vërtetë, se e vërtetë është më idhur, sepse vërtetë janë shtuar ato, por mos harëm që do marri dhe i lachet. I kulitja e pensionet përsa. E hangri, e marroj. Do me thënë, ka që mund mos jetë a edhe kjo, jo të aman, sepse dështojmë dhe i lachet që marri, dhe shërbimet mjekësori, shëndetësori, që nuk kanë luksin t'i marrë në shtetë. Shtetit të riburson vetëm një shumë qesharake që shkon 200 lek të reja të ilaqeve, i riburson të moshuarit. Të tjerat nuk ja riburson. Ndërko, edhe check-upin është vëndi unikal në botë që në moshën 70 vjeqe a i të thotë nuk mund të bësh check-up free. Ndi e shkej se vim që në këto mosh, pas gjithë këtyre viteve kontribut në Shqipëri, ti të përbalësh me këtë loj rritje, me këtë loj pensioni, me këtë ironin që bën Pano Soko, mund t'ju them një fakt, mund t'ju them një fakt, unë jam... Ironin që ja bën qeveris, jo pensionista? Unë jam ta mama jo shtresa mesme, që ka marrë rrogat mira, gjithkonë, që nga dita që jam punësuar, edhe në kone sistemit edhe diktatorial, dhe tani ka marrë rrogat mira, dhe i kam dhe në shtetit, gjdo muaj të pak të 20 vitet e fundit, i kam dhe në 300.000 lek të vjetra, i kam dhe në për sigurimet shëndetsore. Ndërko, pensionit tim tani është 400.000 lek të vjetra, dhe unë me këtë 400.000 lek nuk mbuloj dot asnjë shërbim shëndetësor. Ti punon akoma? Unë punoj akoma dhe marrë një shumë që shkon ke 500.000 lek të vjetra, punoj, do me thënë nuk punoj për lekët, ajtësa orët që punojon, do me thënë pjesa tjetër është vullnetare, po unë punoj, faleminderit Zotë që më ka dhënë një shëndet mirë dhe unë punoj. Pa këtë nevojshme të punosh për të përpaluar shpenzimet e tua me të ardhurat, apo jo? Absolutisht, edhe prap, ne të dy, burë e gru me punë shumë të mirë, me pensione që unë ke pensioni një roga një pastrusi, sa aqë është, do me thënë roga minimale është 400.000 lek, aqë marim ne të 2-800.000 lek, edhe roga e tjetë, dhe kjo shkon për argjimet që ne bëjmë. Në një jetë shumë të thjeshtë, pa restorante, pa udhëtime, duke kushtyer naftën në maksimum, duke ecur në këmbë gjithkohë në Tiranë, duke shkuar shumë pak në shpinë që kemi ne duke ngullur atje, do me thënë kemi kaluar një verë të ngullur në shpi, pa shëtitur dhe pa bërë, dhe këtë e kemi vite që e bëjmë, unë kam shëtitur gjithë botën, jo me lekte mija, me lekte punës dhe atyre që naftojnë, do me thënë unë, nga ana tjetër, unë mund të thëmë... Dhe pëmarim rastin e një, se duha të pjusë dhe panu, pas pëmarim rastin e një pensioniste e... Të mirë. Të mirë. Të mirë. Në përflasë me pjusëm i 70.000 lek, 30.000 lek të vjetra. Unë jam, do me thënë, si drejtuse një organizate, kemi në fokus grupë moshën e tretë dhe kemi bërë shumë
programe, pa. Shërbime, ndime në ato, shërbime, ne quajmë shërbime lëvise, quajmë një mjek në njërë në javë, dy punojse sociale dyre në javë, dhe një infermjere në njërë në javë, ke zakonisht ke gratë vetëmuar, duke pas prioritet grupet e grave, të moshës së tretë, që për arsye, ose se janë martuar, ose fëmijët si kanë, si kanë emigracion, se këtu dalim edhe një tem tjetër shumë të prekshme, sepse mendojmë ne që shumica e të moshore duar dhe syti kanë tek fëmijët. Fëmijët janë në emigracion. Emigracioni nuk është më si 25 vjetë për para, është shumë e vështirë. Evropa ka shkuar dhe ajo në krizët e saja. Si bëhet se vi me ata që nuk kanë fëmija, po... Ato që do me të marin, a e kuptoni, marin një pension 150.000 lek, 130.000 lek vjetra. Nuk kanë mundësia që ngordhin, moj, ngordhin. Munda themi, dhe ky është, do me thënë, absurdi i një shteti që jo vetëm i ka pështyr, i ka denigruar, i ka masakruar, i ka ignoruar të moshuarit. Me plot gojën, po të themi, që i ka poshtëruar deri në palcë, sepse vitin e shkuar në parlamentin ton 100 deputet gritën kartonat për të rritur rrogat e tyre 200%. Dhe tani, me një zhurmë që filloi që vjet, që do rritet pensioni, do rritet pensioni, që faktikisht kjo, po nuk është rritje, kjo është gjoja, është indeks, rritje me indeksimin. Po dhe indeksimin rritje është. Po nuk është rritje, sepse, më falë, pa në soli bukën, unë po të them, një qeshim, shkojmë në bukë, bukë azvoglojnë dita ditës, dhe askush nuk fletë për peshën, për kontroli, sepse nuk aktualisht... Dhe shmime të shpordës janë rritur edhe nafta e tjere. Janë rritur në maksimum, një miku im shkojnë në ka... Një kasriot këngtari, tusha, shkojnë në Itali dhe për më thonde në Kalabri, hyra në Konab, me 70 euro në busha karocën me ushqime, plot, me 50.000 lek, në marketët tona nuk blenë absolutisht asigjë. Pano, si të duket, se vimi soli rastin më të mirë të një pensionisteje, po ndalim edhe të pensionistës, si kur se i përmendë se vimi që s'ka nas fëmi, edhe ka një pension. Se vimi që zotit është e fort dhe vazhdojmë punon dhe ka të ardhura të cilat e kanë shkëputur pak nga ajo që quhet mesatarja e shtresës apo e shtresës sociale, cilës të takon që janë pensionistës. Pensioni mesatar sot në fshat është 115.000 lek të vjetra. Mesatare në fshat. Se unë e ditë në qytet është 183.000 lek të vjetra. Minimumi etik që një qytetar të jetoj Bazën. Të mbjetoj. Po këtë dhëna shifrat e Bankës Botërore, për më minimum në mjetik. Ka bërë avokati poblit, bërë një studim në 2022, ishte $180 për frym. Për frym, pa. Me gjithë inflacionit 2023-2024, ka shkuar $210 për frym. 210.000 lek, 21.000 lek, 210.000 lek vjetë. Sot që flasin, pensionisti mesatar në qytet, jeton me 80% të minimum djetë i ka. Nuk harin do të kapi as nivele minimumja. Mesatari, nuk po theme me pensionin minimum. Mesatari. Nërsa, mesatari në fshat jeton me 50% të minimum djetë i ka. Me 50%, me gjysmën e minimum djetë i ka. Po t'i s'ke minimum djetë i ka. Ligjerisht, do shta prandaj. Se këtu do vi. Po. Qështja këtu, është qeveria, në përgjithësi qeverit këtu në Shqipëri, duke qënë se pensionistët kanë qenë një shtres, jashtë zakonisht shumë, ta janë, kur vjen puna të interesi politikë, sepse aty luan e gjitha, ta janë shumë besnik, pensionistët. Dhe shdo qeveri i neglizhon e dipse, sepse thonë, ku do të qojmë votën? Te ku ndo me jemi prapë? Pra ndaj neglizhojnë. Qa ka bërë shdo qeveri? Në të moment, mund t'i quash besnik, kam një revolt për të drejtë, nuk mund të flasë vetëm unë, kur s'jam aq e prekur, si që thatë ju, sepse unë jam tamam shtres e mesme, historikisht, po janë që vuan, unë i shof, vinë, kene, kërkojnë ilaqe, kërkojnë shpi, kërkojnë, mos fudemi pasak e politika sociale që ka shteti për të shtres, që janë absurde, kishim rasin e një zonjet mrekulushme, 85 vjeqe, djalin vetë 60 vjeqe ishte i sëmur, i shëndetit mendoj rënd, dhe merte një loj dime. Problemi ishte që kjo donde një shërbim në shpi. Dhe ne si a i fshim dot, sepse ne punojnë vëndetarisht, kemi të ardhër për ato e tjere, dhe ju drejtuan bashkis, departamentit social që kanë ato. Dhe diku ishte absurdi, thonë të jo, pa jo ka shpi, ne se ndimojmë dot se ka shpi.
Pa jo ka nevoj për një punëtore, 24 orë, ta supozojnë. Panos, si ka hyrë akoma këtyre rasteve ekstreme, se kështë një raste ekstreme. Do të thënë, mos temi që sa të moshuar vdesin të vetmuar në shtëpi, pa ndim, pa gjë, pa buk, pa ilaçe, është, do me thënë, politika sociale në 30 vite këtu, jo vetëm janë ignoruar, por në ndritimin e një qeverie socialiste, nuk ka asë një politikë sociale. Pse mungojnë, Pano, si pas teje, në një partit socialiste, cilë është qeveri, politika socialiste. Në pra, drejtë shtresës pensionistëve nuk e ka njeri mëndje. Jo, jo, nuk e ka njeri mëndje, sepse i kanë të sigur të votë në këtyrem. Po pse kanë sigur? Sepse kanë treguar historie gjithë, qëfar do që t'ju bësh këtyre, pra këta do votojnë, dhe këtë mendona e se ndotë. Unë besoj që këtë ratë pak të në të thyjet. Shpresoj shumë që këtë ratë të thyjet. Kjo talja, kjo talja, kjo talja që përbën qeveria sot, kjo talja, buk djadë domate, për një muaj, ja u dha, tre domate, qik djadë dhe qik buk, gjus buke, për një muaj që ka dhe në pensionisve, kjo të pak në do t'i bëj që të reflektojnë. Shikoni qëfar ka ndodhëm e. Del kryeministri dhe thot, është rritur thot ekonomia nga 2013 dhe në 2023, në thot është dyfishuar ekonomia. Shumë, e dakord, u dyfishua ekonomia? U dyfishua edhe të ardua nga taksat, nga 3.5 miliard dhe 7 miliard. A u dyfishua në pensionet? Në 2013 në pensionin mesatari ishte 120% e rogës, në mos nga bojo, e pagës. A që është pensionin? Êshtë 120 mileka që në pensionin mesatari, fshatë qytet. Sot është 160 mileka. Ekonomia u dyfishua, taksat u dyfishuan, po pensionin se su dyfishua? Se su dyfishua? Se se qeveria, për qëfar shërbim? Për të rishpërndarë pra? Kur dyfishohet ekonomia, hajde qeverin e kemi aty, që të nëshpërndaj të gjithve, pra të jetojmë të gjithë rritjen ekonomike. Po këtu që ndodhë? Rritemi me 5 pula ne, 4 janë ja 3-4 veta, ja 5 veta gjithë, 4 pula, një pula në lënë 2 milion e gjysëtjerve, një pula në lënë 2 milion e gjysëtjerve. U rritë dyfishua ekonomia, u dyfishua në të ardhë nga taksa, disa janë indeksuar pensionet, nuk janë indeksuar asë për inflacionin jo. Asë për inflacionin? Asë për inflacionin, 23% janë rritë pensionet nga 2013 në 2023. Dhe pse? Sepse janë të qetë nga pipame politike. E di kur vjetë ali në lëvizje. Ska revolta dhe reagime përbohen nga target. Je një relativ ere? Po. Një smathurje, është një relativ ere? Êshtë nuk diskutohet, pra ideja është po se bëm politikisht të prekshëm, harrojë të se të këtë njësut. A i talët gjithë ditë më, a tha që do bëjë reformët ma me pensionesh e njërën tjetër. Si shta se vimi? Vjetë, se rritën pagën e tyre, bërën pagën e tyre nga 1.300.000, bërën 4 milionaj. 3, 4... Indeksuan, indeksuan, këshu për dërë termi. Sepse, kur vjen puna për vetën e tyre... Dhe të dy forcat, dhe ato që vërrasim. Pagat e tyre më, për pagat e tyre ka halë, kemi probleme, kemi familje, po si më pas ka një familje, po këta tjere, s'ka familje këta? Jo, se prindërit e këtyre deputetve dhe politikë që nga drejtojnë, pensionet i kam pare qepje. Dhe kush është pjesa më interesante që në zgjedhje, numër më i lartë atyre që votojnë, mëse të duke janë pensionistës, ose ata janë më të angazhuar për të votuar, kjo është edhe paradoksi nga nga tjetër. Dhe kjo që të pëmë ty, pra ajsa ka rritë pensionin, aj 4.500 lek ja ka rritë pensionin në fshatë, 7.500 lek në qytetë. 7.500 lek, aje ja lë bakshish kamarjeri shdo të mjesë. Bakshish më po të më, jo kafja, kafja kushton më shumë. Bakshish i më që i lë kamarjeri shdo të mjesë, është sa që ka rritur pensionin në një mua. Dhe kjo, ka pësar... Tani, kjo gjëja, a do të një gjalli revoltë? Po duhet një gjalli që i revoltë kjo gjëja? Po sepse s'mund të shkelin shumë? Do të ftoj prapë për revoltën, nëse do ketë. Pa kemë, nuk diskutohet. Do të ketë një revoltë popullore, po unë mendoj që... Me shkopi, tha, Sevimi. Pse the kështu, Sevim? Urdra, me shkopi. A ishte kështu ajo, reagimi? Po. Sepse kur themi moshe tretë, mendojmë që janë njerës fizikisht të lodhur, të smur, të... Por edhe në frymën e fundit që të kemë, këto duhet të dalin dhe të reagojnë. Reagimi është i pari i kombeve të civilizuara. Po s'pate qytetari ti të mbrosh vetën tënde, nuk të mbron ai që ti e ke zgjedhur ose... ose ta ka rëmbyrë votën si që dim ne, si që ne ka rëmbyrë gjitho vitese. Faktikisht ato nuk janë përfajsus të popullit, me votën e lirë të popullit, nuk janë, asë njëri. Për 30 vjetë ne nga kanë mashtruar me votën dhe kanë vjedhur. Por, akti që këto grupe ka që të përçmuara dhe të përshtyra mund të bëjnë, është një reagim i madh popullor,
qoftë edhe të ndihmuar nga fëmijët e tyre, që rrëpaten, sepse nuk e kanë lehtë edhe fëmijët. Fëmijët punojnë, bëjnë, sakrifikojnë, dhe me rrogat e tyre ndihmojnë prindrit në shtëpi, dhe prindrit nuk i lënë. Unë e di shumë mirë se kam agjenci punësimi dhe vinë, kërkojnë, punojnë se shtëpi për moshën e tretë që në treg nuk ekziston, që ka të paralizuar, duhet etjer etjer. Domethënë, duhet të reagojnë në gjithë formën, duke bërë vot të bardhë, ose duke mos shkuar për të votuar, ose mos votuar. Apo një ativ të re, jo, se ja, se pra ndaj e, ja, se daj lufë. Unë, forës të madhe së më latë mbaronë, janë për grupimet e reja politike, o popull zgjoni më, janë të rritë, më e armë e është të rritëve, armë e është partive të reja. Jepi anë, pos që përqyën, mos 4 vite, mos ja jepi, jepi në tjere, shi qdo dhe një talima, qdo 2 vjetë ka zjedhje, e që më bëjë, 35 vjetë, po florit të nëzirë nga goja, le që kemi një kryeministër prepotent, sepse në momenti që ne kemi ratifikuar konventën deklaratën universale drejtave të njeriut, në nenin e parë, ajo thotë, duhet të respektojmë lirit dhe dignitetin e njeriut. Cilën liri? E kanë respektuar në këtë target group, e kanë shkelur dignitetin dhe lirin, se liria është të kurohesh, të kesh shërbim shëndetësor, të kesh ekonomi, do me thënë jo lukse, po ta kesh, mosri një brez që ka sakrifikuar në gjitha sistemet, që ka ngritur të Shqipëri, ti i njëron e fyën e poshtëron, duke i quajtur rritje, dhe pa pikë turbi, mua më vjen keq se si një djalë që ka qënë në lëvizet e para, si gjithë dhe Blendi Gonxhe, në lëvizet dhe 91-shin, del edhe thot u rritën pension. Po nuk u vjen tur nga vetja tyre, se ato e kuptojnë shumë mirë lojën. Se vim unë vje shumë kesh. Edhe politika, sepse thonë politikën më falë. Që jemi dhe, jemi në sekundat e fundit. Politika thonë është, më falë, po e përdorim këshu, kur prostitut. Po jo deri në këtë lutë. Po jo deri në këtë gradë, moj. Janë më të ndershme ato prostitutat. Jo deri në këtë gradë. Por unë nuk fajsoj fare politikën, fajsoj njerëzit. Sot duhet ishim mbushur sheshi dhe të marshonin deri atje. Mendimin e fëmijëve, mendimin e aktivistëve të partive të reja. Do jemi sërish këtu dhe të presë, ndoshta ta iniciosh ti një protestë, një fjali të fundit, sepse do ma bëjnë blek nëse unë nxjasmë shumë. Sepse se vimi e bëri shumë i rrëthirjen, besoj, edhe për ty. Rrëthirja është kjo, vëjni mendjen kokës. Kjo rritja që keni marrë, po se avufti meritoni gjitha. Ju gjak edhe tru në kokë, inshallah. Vini më në kokë, gjak sepse... Gjak e tru në kokë. Po, gjak e tru në kokë ju bëft kjo që i u da kryeministri sot. Po, e hangëshi, be shëndet, po, dhe ju bëft gjak, ju vjam, po t'i bëhet mëndje. Ju vjam, po t'i mëndje. Ju pres prap javën tjetër, do ketë zhvillime? Ko e dim në? E lo shumë e pikë të të Falim dirit shumë panë sokës, Vim Arbana, falim dirit shumë, eshte kuptushme që se vimi e ndjen drejt për drejt gjithë të situatë, dhe sigurisht da është edhe një rituar koma dhe më shumë. Kërkojnë leke, ne se i apëm se cilë nga 1000 lek, pa nuk është zinë. Tu e mbyllim edhe këtë transmitim live së bashku, pas pak dojnë me kolegin ti me Alba Gjani, dhe shimi sërish në ezrë, për mos harroni se për lajmet e fundin nga vendi rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacioni e Euronews.al në App Store dhe në Google Play, dhe bashkë mirë pafshim.